Kalik. Komunizmi është do jetë në Shqipëri përderisa nuk është dënuar bëmat e diktaturës semeriste, diktatura më e egër në Europë, posu dënuar me ligj parlamentar, komunizmi do të lulëzoj si ajo shoqja e Korçës, ajo zonja. E egër ishte dhe ajo zonja. Ju uroj shëndet, komunizmi është në këmbë, por është interesante se komunizmi vjen nga Gjirokastra. Të na fali pjesa tjetër e Gjirokastrit, vetë thot një mesazh nga Vlora, po sigurisht Lënjadët nuk mund mos bëjnë komente të tjela dyre, është pa mundur. Ashtë dhemi telefonat, alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje, jo. Një është serë, dhe zë kërim thoni. Komunizmi, të unë, pa, këtë tema, kështë, është, ky nuk është fare, kjo qeverisi nuk është fare, asiloj rreni shërësirore, dhe, kjo është fix mafias, mafje, ma e, kërë në gjithë botën, po nuk është fare rënd shoqëror kë. As një lloj rëndit, as një lloj sistemit, as komunizëm, as nazizëm, as fashizëm, është mafje më e pa shkollë, mafje verbale, agresive sa rrezik. Rrezikoi mazi se sa ditë të para 97. Ço është kjo? Edhe opozita s'po din me fola se gjë, njerëzit kanë nevojë për të kthyer shërbimet në qytetet e qarqit të tyre ku i kanë pasur. Po gjithë Shqipëria në Tiranë me gjykata, me prokurorina, me hojna, me horat mbledhura të grupit, por çfarë do të duhet Shkodrës, Shkodra si lloj institucioni s'ka vetëm Godina, universiteti është boshe. Një ata asistencë ajo apin kujt dojnë këtë njerëz, këtë patronazhista si u thonë jo, po këtë janë patronazhista, po këtë lëpirë sa më servila kulima. Njërës pas i loj morali ma janë shqit si dera. Si dërguzat janë shqit e blevë. Po kësërën shëshirorë fare, ma. Opozita, fiks më një bëzbinet civile, po luft civile mi premtu poplë, se dhe të këthej gjithë shka se këni pas ma për para. Luft civile... Në përsharqë. Po kështu është më ma zi, se kështë nga pak të vra për dit, dëllën fare, ma i ku gjithë kushi prej këti venit. Po iku me çdo njeri që ka derë djesin këtë vend, ka ik, ka lënë gjithë mundin këto dhe ka mallku këtë vend, s'kthehet kush më. S'mund ta kthejnë kush më rinin në këtë vend. Se i u bën po bën sot 10-12 vjet që e njëjta gjë nuk mundesh më me hyn në spital fillet të marrësh recetën të dash për blela se të pakën rrëdhume. Në vërtetë. Mora s'ka asnjë lloj materniteti i Shkodrës po rrezikon më myll nga Romja linje, moderniteti gjithë ty qytetit friksohen nga 2-3 gradë dhe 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 Urdha? A jesh për gjithë qarkun, nuk është asë për një qytet. Po për gjithë qarkun më rëvla, për rëzikon të mbyllët më, se s'ka linje farë më. Ku jena në më rëj, thoni, jo, si vëri s'kesh, si vëri s'kesh, për dhëtë ngrit zërë më, të ngritemi kush është gjallë që ja dhëtë mjenë këti vend, ku nër mafjes më. Pa mafja më në gjdo institucion shtetit dhe për mafja, mafja, ma i me rogën e shtetit nga taksa pagusit, nuk është se paguim pak taksa. Nuk është se nuk vjel, na nuk vjel, na nuk masakrojna. Me loj loj mënyra, shkojnë zyra ato, se shkojnë e komisariat, shkojnë e komisariat, kjo është nishi, kjo e nishi, kjo gjenë e përkafa ato e prafizur. Kjo mafja zjallë mërë, kjo... Je Shqipëria, për e shëllëshërën, për le gjithë faktori shqiptuar në Balkan, mërë. Po i kuptojnë më njëzit se s'kanë gjithë takër me ka poste politike ose me u intervistu ose ashtu. Gjithë njëzit e kuptojnë se shqiptari u zhduk nga faqja dhe. Dakor, do të rrë, falim dhe jetë për qëndrimin tuaj.